Zenelka Bashi nga Gurakoci i Stogut ka disa vite që merret me kultivimin e frutave dhe perimeve, e cili posedon deri në 40 ari tokë. Ditën e nisë qysh në orët e para të mëngjesit, madje kujdeset që çdo produkt i tij të jetë cilësor. Ai dëshiron që klientët e tij të marrin produkte të freskëta dhe të shëndetshme. Unë këtu e boj kultivimin vetë, me kunguj, me bostan, me pjepen, me tanat, me gjitha që ka i përdor burku, unë këtu vetë i punoj. Dej 40 ari, ma shumë nuk mjeli, me bostan, me pjepen, me këtu ma shumë mjeli tani grur, kolomë, që këtu sene këtu që ka. A po më të regon, sa janë kërkesat për me arim, i bje edhe qmimet? Si vjetë kërkesat, nuk janë kënë ashtë qia, po qmimi ka kënë pak majot, po nivel mirë është ku, nuk o kënë partë pjekst. Por se sa është kosteja kungullit dhe patates, në të regon vetaj? Por pej 4 ere, më bëllë pej masis kungujve, pej 4 ere, dej 7 ere, 8 ere, që shtë janë këta 3 natin të maj. Patate po, 5 euro shkon, një vetë kilt, 5 euro. Yje normal si shqiptarë që i kanë marak mushtuja dhe nga bonë që kaqë, a bonë qaqë. Mjeli shumë në dej 40 ari, ma shumë nuk mjeli. Me bostan, me pjepen, me këtu, ma shumë mjeli tani grur, kolomoq. Përshka këtë mungesës e një tregu të organizuar në Isog, a i detyrohet të dalë në rrugë për të shitur produktet e ti, pasi nuk ka një vend të përshtatshëm për tregti. Vend nuk ka kërkon njerë, për momentalisht që të aty e kutë mujnë, kutë nalonë, më shantë ati shesim, për momentin njerë qështu është, në gjëra kosë o qështu. A kini kërkun nga komunat pakten me pasit? Ja, se na nuk jemi shumë, adin një verë, për shambo një mujtë ditë shesë bëstonë, 5-6 ditë shesë me to dhe nuk shesë regullisht, adin. Më kunë si shesë regullisht, kishim bodi shka, po për këtu në rakos mund më bukur gjo. Po e vërsi si tjënë të maja, për besë, unë qona vetë për bëstan në 4 gjithë qona, e nuk u bëstan në dejtë e bi këtu, shtres dejtë e në zonë venit, se vjen dikush e në zonë venit, si dhe si ka me hinë, dhe është pas problem. Se sa vite mirë është me kultivinë në tyre? Mirë, na jemë mërë tana herët me bëqësi, pej si e di fëmi që jëmë po, na me bëqësi jemi mërë.